Përshëndetje dhe mirëse erdhët në emisionin Aventurat e Julit, dita 89, dhe është dita e parafundit sot, ka dhe një dita akoma, nese në ditën e 90 e mbarojmë sezonin për si vjet. Këtu jam me mbretin e Misrave, me Anin, që njëherin ko ka pjek Misrat më të mirë në Shqiprinë e Jugut. Ky është kushëriri im, Ani, që më shikon dhe në televizor çdo ditë, rrinte pa afjetur djali botës, që thoshin flimor djali, ashtu jo thoshte do shikoj. Flimor e ngrihin a krevati kështu do shikoj Julin. Edhe sot Ani do lëm këtu normalisht dhe ne do vemi bëjmë autostop në Palermo. Në Porto Palermo është në Itali. Në Porto Palermo do bëjmë autostop. Ky është plani i ditës së sotme. Të shohim se ç'do bëjmë. Thoni një përshëndetje. Përshëndetje. Kaç. Ikëm për Palermo. Ja dhe plazhi Kashtës në Borsh. Unë nisëm në këmbë për të bërë autostop. Bashkë me mua është dhe Viola me Ticin. Gati? Gati. Gati. Ikëm. O Viola, po këputën prap këto moj. U tha se u rregulluan. O ato flima ti te rruga. Ti hedh poshtë fare. Hë? Ti hedh poshtë fare. E hedh. Shi që i bën vajzë e botës. Do i vëm një rip shapkës na poshtë. Ti mos të dalë edhe ta rregullojmë se kot si blem 2 euro kur i blem Greqi. Jemi harxuar. E i vëm një rip kështu. Tek. Edhe një. Legu. Ja, kështu rregullojmë shapka të. Pitch. Po bëje kom atje se bëje se ikëna, bëje moj kom. Si da bëj kom, pisq. Po pisq, si i thonë. E do gjithë përbëllojë. Po se këndez moj, pret kot. Po nuk shive do nga vata. Ja, e vë kot atje moj, se këndez. Kam bëj gjithë sa duke mbledhë rigonë. Hajde se puna vinë makina, do e kima atë makinë atje. Me këp, ti temi. Apo do e të vimë të thuf. Nuk këndez e do të. Ska e le ashtu, le e të vipër të. Në hije, mo në hije. Në hije, moj, në hije. Burrat ku vendojnë, pika që subije, se na gratë të rojnë. Jolla, këti, këti, me këtë do vim. Me kë? Kë jetë se na që avash, hajti bim me kë më mirë, se sa. Së bënaj. Hajt, do dalëm, tani. U pite po vjen një zezë. Po vjen një zezë, u pika, jo, sipim në zezë, e është tërës. Nuk hipi në zezë, jo, zdua. Qa, tani, stili për të bërë autostop, është që mos t'i është atin mes lagjes, atin mund vend deri në fund lagjes, të dalësh në fund të lagjes, dhe gjitha makinat. Jeta, që kemi? Gjitha makina? Do i kështë, dërsa jemi fund lagjes ku do vesh, do i kështë më tutje. Kështu që ne dalim e këmë në fund të lagjes, duke shijuar dhe plajin e Borsh, që shtje ka më bërë të plajin? Dalën gratë e botës, ka ndalë gjyro, lahen. Edhe, do vemi për në Porto Palermo, duke dalur tu. Ja një makinë, ngrej dorën. E ka plotaj. Kishë fut kamardare më rëna. Ngrej mëj. Së të pa heqë. Ska, jo, s'kishin vërshë. Pare. Si të bëni dush falas në Borsh. E ndaloj del në botës. Shishi. Që thotë? Pa, pa, erdhë më. Erdhë më, hajtë e ti që. Ti do ulesh para. Oke. Tjeta. Do një që të vlogë, po është një të vlogë. Ti lëmë bagash. Oke. I lëmë dhe shapkat e botës të bagash. Si hapet këmë? Këtu. Opa, e mbyllëm. Faleminderit shumë që na morët. Ikëm. Faleminderit. E morëm. Tani jemi prapë në Borsë, do thuash ti. Pas një 4-5 kilometrash. Po tani jemi te karburanti, në fermë. A vash më që kalon rrugën kështu si kur janë në Gjermani. E kjo nëse do ndalojnë njerëzit. Te shtipin këtu, moj. Te shtipin, more vesh. Tani nga kjo, he? Po është fare që plajë atje. Lartë në cep atje është vonja që ishim pardje në mëngjes. Atje është qëndra që është i dzori, pos duket që është pas pemës. Gje madhe që duket qik një vënd i vogull është. Këtu është ferma me karburantin. Që i thonë e ndryshe që azim pali, po ju mos si dioni këto gjëra. Na vete moj! Atje dhe bësho! Ka rigon, e mirë. Shiku vete vajzë bëtë. Qëto moj atje se do nazën? Hajde moj se do hanë qënd. E si që toshim, këte është rruga që ikën për në Sarand, këte është rruga që ikën për Himar, edhe këtu, për ata që duan të venë Borsh, plash Borshit, që të zduket fare që këte është, këtu ndaj pushusit, nuk e din ku është Borshit, se kalojnë këtë rrugën edhe s'kthehen fare këtu, se s'kuptohet, qiko, s'kuptohet që ati është rruga për tiku. Ikin drejt të gjithë, janë në këtë rrugën atje, po keni kaluar këte e keni parë, ose po keni janë Saranda, ikni këte Ja si bëhet autostopi. Rrin dy vajzat e botës atje. U kthye. U kthye.
kurse unë bëj sikur nxjerr fotografi edhe sa vijnë ata, hopa, hedhem jam dhe u them. Që të ndalojnë ata. Stil vetër ky. Po çu. U kthye shpejt aty. Erdi prapa e tipi me selfie. Po. Oh, oh. Na vetëm order bar. E pa malore atje, ndër keq. Ali botës e quan se është jemi në këtë. Jemi në Amerikë këtu. Kemi në Australi, bën surfing. Palermo. Vim dhe ne më. Hopa. Shishi. Na vetëm order zi. Çek kisha të shkopa ashtu. Bën bota. Edhe ne bëjmë akoma autostop, sa të prapa metër. Bëja më. Grej më dorën. Po jo sikur të vrasim, më futu më i brenda këtu, futu në rrugë. I dal më para. Futu më në rrugë atje, i del përpara, dhe vras ti tri. Hopa, i thot mbaj atje, i thot. Ah, more, do ngelemi këtu. Ja borshi nga lart. Na morën dy vajza, një. Dy. Edhe këto dy ai kisha. Katër. Erdhëm, kjo është Porto Palermo. Dhe atje është kështjela e Porto Palermo. Ky është plazhi. Ja plazhi i vogël i Porto Palermos. I qetë e i bukur. Ky këtu është. Na borshi jam vëlla, nga do je? E ne na borshi bëjmë fotografi, që ti bëjmë, shikojmë peshkatarët tu. Po mire kam. Mirë, mirë. Ja peshkatarë të, faleminderit. Jo, së të njo. Po nuk të njo. Kush jeti? Cili jeti more burë këtë da jo kënga? Po jemi të rinjë nesë, u njohëm që të bëjmë ne. Ja, këshu peshkatarët, hapin rjetat e tyre. Rjetat bosh janë, s'kan kokër peshku. Po po i shpleksin. Edhe në qëse u lodhe, rri këtu, ke krevatin këtu, në antë plajit, e a fut një gjumë nja 2-3 muaj, asë qira, asë ke nevojt për pagua, asë i gjë. Ja ku e ke, direkt këtu, në antë plajit. Ose po do, për dhe kanoen, me dy veta, po ko ta gjësh njeri unë e dytë. E vështirë sot në ditë nësot me gjësh njeri dytë, që t'i japë vargës një loj si t'i japë. Tani, kanoja është, kur ke duar e s'ke kam. Edhe këtu është plajit. Dhe direkt këtu në antë plajit, ka dhe plasht tjetër nga nga tjetër normalisht. Dhe këtu kanë vënë karavanet e tyre, shtëpit e tyre, lëvizëse. Të gjithë të njerëzit që vinë nga vëndet e huaja, nga Italia, thonë targat për shumë. Këtu, në këto makinat e këtë të tëra, ku ta gjë i ziu një makin të tjilë? Të kem dhe u një shtëpi të tjilë, e ta qoj ku të dua unë. Nese, ne dovemi tek Kalaja, si për të shikojmë se që thot Kalaja dhe që bëhet atje. Ka dhe një vënd për të ullur kjo se lodesh. E një vend për të vazhduar në që se nuk lodhesh. Dhe te porta e Kalas, shikon një tabel që thot hyrja është 100 lek të reja. Pra, 1000 lek të vjetër, hyrja në Kala. Filluan prapë në histori shqiptare. E pe tabelën, 1000 lek hyrja në Kala. Nuk është gjumë, e japë mor 1000 lek që nuk është të zinje. Po puna është që ta japësh. E ka bërë Ali Pashaj. Kalan, edhe ne tani vim në 2017, në 2019, shtreq kemi tani, edhe mi duam lek për Kalan. Si mor do lek ti mua, kush jeti? Po jam shteti, do të me ka vjet njëri shtet nga shteti tjetër, Kalan, e do japim lek ne, pse do japim lek, që bën, gurës bën, gjës bën, mirëmbajt këtë, që mirëmbajt këtë e bën, sikur ka, sikur, mollë në një brën e mirëmbajt, do vadisin, së bëj një gjë, edhe duan dhe lek. Të gjithë turistët që vjen këtu, dhe të pakojnë 1000 lek, 1000 lek që mirë, zë thua, që s'ka në një, 1000 lek, 1000 lek, ja? Po pse, mo? Kusht, qështë kjo filozofi e kështu? U se kuptoj? Pagu është lek për Kalan. Kalan është gjë shtetërore, është të tërve. Shtetërore s'do me thenë edhe me shtetit, o do me thenë e të tërve. Në këtë Kalan e bukur, Turku gjithë këto vjetë, ka për, është përpjekur të asundoj, po asë njëherë nuk e ka kaluar. Imagino Turqit e tërë, gjitha ta veta, gjitha jo ushtri, gjitha otomanët, edhe kësaj Kalaje s'kishin që bënin. Po, unë jam Albanos, më vla. Jam Shqiptar në Borshi, nuk jam Turku. Po se mërë me mua me këto gjëra, se unë 1000 lek për Kalan nuk e paguaj. Dhe... jeni duke fare misionin Aventurat e Julit dhe jemi në Kalan e Porto Palermos.
I lash shapkat posht, po tani shapkat qëti bëjmë. I reguluam 3 herë sot, po I lamë. Kjo është kalaja e Porto Palermos, dhe ta dini herën tjetër I do futen I palek në kala, ku shua kam suar. ja, ku I keni gjitha këto, me një pamje të bukur nga kalaja. Këte shikonin detin, se vinin Turqit, po mos vinin dhe ata nga Venecia, se ishin dhe piratët e Venecis. Ja, ku jemi, të kalaja e Porto Palermos. Bëfshi qef, se unë qefin tim bëj. Episodi 89 sot, edhe një episod akoma kemi nesër, edhe mbaruam këtë sezon në atetori, prap do bëjmë në një emision tjetër. U futëm në kala. Mirë, tani, kjo është kalaja e Ali Pashës. Ali Pashë rum, katra e kështë edhe me evraj. Thoshte kalaja nëmër 4, këtu nëmër 3. Këj ka qënë Ali Pashë. Këj tipi me të spiqë e ndorë, shikoje qikë? Si ka qenë? Legenda thot që Ali Pasha që këta shqiptarët me fustanel atëhere që greku I tregon si grek po këta shqiptarë kanë qenë edhe Ali Pasha ka patur 7 gra gruaje e fundit gruaje e 7 e kishte emrin Vasiliqi edhe që 14 që vajza aqë edhe kur vajtën ta vrisnin fund e zun të ishulli Janinës Vajten atje dherë të ishulli Janinës. Tjeta. Edhe atje e vranë. Vasiliqin nuk e vranë do të se u futë në damën tjetër. Kështë thonë. Vem të eksplorem që këte nga nga tjetër. Jo se vërtet. Donim të eksploronim këta. Por nga që do liroja atje pa hello tha kështu. Hello I thashtë dhe po që do I thashtë. Hajtë shëndet. Më basë më pajë që u futa. Kuj ma më taj gjithave të gjuhutën edhe një më lekshin tërë. Kjo këtu është taraca. E Porto Palermos. Kur futen njeri këtu, shikon taracën, shikon flamurin shqiptar, që Ali Pasha I qenë nga të pare, që tha, unë do iki, për ndoris turka, e mba se s'kishte ide në Shqipëri të që shtani, por kishte ide në një sundimi, jo, otoman, dhe një sundimi vënda. Sta pëse mos temi në mbretet e njëri tjetrit, po t'jen këta tipat këtu, otomanet. Që në gjëvënd të bukur që ka bërë kalan, Alihu. Tani, lindë pjotja, që kur të zbresëm nga roja, e ti thomi që kemi, opa, I ka për të zbritur, apo të zbresëm prapa në nga hipëm. Këshu I petë në kala. Të dinin Turqit se si hipe I këtu, do këshin hipur e do këshin zënduar. Po Turqit s'marrën vesh, se si din këto gjera ju, kur të vini herën tjetër, mos e mbështetni në asë një mënyrë, këtë diktatur barbare, sociale të, që duhet paguash dhe për muzeen dhe për këto, mos paguani për muzeen s'ngelet njeri pa punë, mos keni frik hajdeni se këtu e keni të gjithën bëfshi qef qa dili hajde Viola se të bëjmë autostop ka dhe qenë e gjithëm njerin me qenë Unë nisëm me makinë e botës për në Himar. Himar të vëmë? Himar. Himar. Kam futur bagaj, port bagaj këtu mua, se dolim në vënd parë kemi guri. Kjo është që një... Si e ka? Guri? Guri. Guri, ku është? Guri. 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 Bravo, guri. Kjo është guri. Guri në kemi lënë në vënd parë, mua futën bagaj me... I ka jetë a këto gjëra. Dhe bëj ikim autostop të vëmë. Shkëm dhe Himar, nëse. Mos shohëm Himarën, u e ti kush dhe shohëm. Erdhëm në Himar, në këtë korrik të bukur Himara që nga bosh fare. Do thua është kjo është... Si thonë këti? Lamani thonë? Ne, Potamës. Kjo është Potami, po Lamani ku është? Mandej? Lamani është ndih nga Palermo. Mësëmi që këta. Jemi në Potam të Himarës, Himara që këmë tutja. Himarë është dhe kjo në fakt, është Himara jugore. I thonë Potam. Edhe I thonë Potam këta këtu. Edhe... Kokër njeri ju më, shi. Një ka është këtirë për misa atje, po piqet. E nuk ka njerëz më Himara, më shumë kanë borsh. Plusi kanë rërë që të në gjithë këmve, zbën kjo, hajde në borsh, mos hajde në Himara, ua thamu. Po, bosh, betu. Më erdi mesaj në telefon, welcome to Greece, thoshte, mirë se erdi në Greqi. Sa u futë më atje të këthesa, mirë se erdi në Greqi, erdi mesaj më, vërtet. Po thash, mos mërë njerin telefon, se më iku kartë e telefonit, o? Me zi e hodhe më ofertën. Welcome to Greece, thoshte, në tërpruan, bo. Ja dhe këtu të delfinët thot vilkomen në gjermanisht.
Edhe kanë vënë ca dru këtu që doja të vija dhe u, po si kanë vënë. Thot, Saranda këtu, 34 km. Amsterdami, s'ka kilometra. Tirana, 208. Dresdeni me Z, 1131. Duhet me saj. E, s'ka gjë, pa problem. Livadit e... Piktori e ka fajnë gjithmonë, se ka i zoti. Livadi 3 km, Vlora, sa kilometra është Vlora, se thot? Nja 60 e ca është, po 68. A, po të vemi një më tuti, anë e të bëhet 69. Po Gradec 175, Korça 104. E, ke ndryshuar edhe i more me vete, mirja bët. Paris, Lov, kilometra, e vunoja 9, edhe Joanina. Po Borshin se keni? Borshin. Nuk, se ka në qef borqin këta. Ashtu, e? Jemi na i marra pedhimu, si jeti na po. Na i marra pedhimu. A, mirë, e po. Bukur që nga këtu, e keni bërë bukur. E kanë bërë bukur. Më thanë e fkaristo, thanë, po ec. Ec, më thanë e fkaristo. Se ka në qef borqin. More vesh, se ka në qef borqin, hajtë se va tregoj utan. Se ka në qef borqin. Shikoni i marrë këtu, shikoni. E fkaristo, thanë, se kemi qef borqin. Ha, ha, s'ka tregon vllai. Shi morë si kanë hedhë me turinën në borçë, s'kan qejf borçi. E shikon ashi kanë hedhë sheshit. S'ka më dhomën himare, i kanë dhier krevatet për jashtë o Viola. I nxerr më gjatë krevatet çi. Ka fjet thot vajzë botës, kanë vetë për pushime himar dot. Po ku vjetë në plazh, i kanë vënë atje. He bela e madhe. Po si po çani kanë? 40 euro nata ato. Ku ti pse kanë tre njerëzit, rrin vetë zotët se këtu plazhist nuk ka ashi. Shi bo, të gjitha ato. Të gjitha ato asnjë njerëz i shtrir, ka peçi. Ku kanë vajtë morë sardelet? Ku vejnë? Kanë vajtë në borsh për pushime. Erdhëm në supermarket në Himar edhe për çudin time çmimet i kanë me lek, nuk i kanë me euro. Shishi. Kanë me lek, po. Thot, 270 lek, thot, nuk thot 2.3 euro. Ua. Çudi e madhe. Opa, motoristat nga Belgjika. Hello Belgium, na veni atë vrare, na veni. Shtoni në Shqipëri, ne ku tikim ju me zivini. Tjeta, si gjyshe atje për poshë. Ja, Himara. Si thonë Himarës greqisht të Viola? Po, di unë, zdi greqisht të. Himari thonë ata. Himari thonë, po ato se që kanë sa kërë. E, i thonë Shqimara ata, po ne zi. Ja, Himara e veri. Ja dhe shëtitorja e Himarës. Në plajin e Himarës. Me 10 veta të maruar dhe. Ja, unë tjerë Violën, Viola në zjerë mua. Hello Viola! Viola që ka live në Instagram. Gëzohet që ka arna në Himarë. Po, e la pa. Bravo Viola. Tani shiko, po të nëzjerë është këtë nëzjerë atë që delë në Instagram. Dalëm njëherë që ne të dy? Po. Që dalu e të dalësht ti? Po. Ti jemi këtu? Ja, si që ke nëzjerë tjeti, po të nëzjerë unë amra pa që. Nuk dele? Në gjerimaren. Si bëhet? Apo ta këthej kamerën? Instagram oception. Ta këthej kamerën. Po ta këthej kamerën ti? Ua, po dalim ne njëherë e mirë. Ja këthej njëherë. Se se di njërë si bëhet emisioni. Këthej moj. Po prit më se, prit ore. Fut e kokën edhe. Ja se si bëhet emisioni. Jemi këtu, kjo është kamera. Po s'duket atje moj. Po si, më të mazure. E në dziu fare. Shit që ka bërë. Po duha ta shohë moj, jo ta shohë ti. Epa, Viola, bravo, ja, kështu bëjmë emisionin. Tani do vemi, ku do vemi, Viola? Do vemi marrë... Te moli, për të bler peshk. Te moli, për të bler peshk? Po. Për të bler peshk, hajde si do vemi te moli. Për peshkun. Policia kufitare, port detar, ndalohet hyrja, thot. Futesh për në port, ka kohër njeri u këtu, vetëm një krevat pas ka atje, futesh kur duash, kalon. Dhe këj këtu është tregu i peshkut. Si qa peshku, si ka dhe më të këj peshku. Tu shë si pesh, o këta pod, pesh andaj pesh këte, kërka leca deti, si qa loj peshku që shkëj. A, qka bërë bodi? Shishishi. E mbaj në akull, që mos të prishen. Era peshk ma akdo. Na vete moj, hipe brënda. Shto bëju atje në varkë, në varkë kam qenja 15 ditë. Hajde, tici, do hipim në varkë. Hajde, më hipim në varkë, vur këmën atje. Re, re, s'ka gjë, opa. Hipim në varkë. Edhe, opa.
Dashur miq, ky ishte episodi numër 89. Jemi në Hima, në portën e Himarës, jemi ardhur për të bler pesh radiolën. Diku këtu po ju lëm për sot. Faleminderit që na ndoqët. Na pat shipëm në një tjetër kështjell. Kala, pa bilet, siç bëm atëherë në kalane Beratit, që shipëm gjithashtu pa bilet. Nëse do të shikoni ato episodet, mundi shikoni gjithmonë në Aventurat e Julit në YouTube ose na ndjeni në Facebook. Ciao dhamë. Pekto. Faleminderit na ndoqët, që jemi nesër për episodin e fundit. Për të parë edhe një herë emisionin a fillimi, gjeni episodet e kaluara në kanalin e YouTube-it Aventurat e Julit. Atje keni të gjitha episodet e kaluara, të plota. Gjithashtu mund të na gjeni edhe në faqen e Facebook-ut Aventurat e Julit ose në Instagram @aventuratejulit.